Ky emision mundësohet nga Mimbroma miq të televizionit Star Plus, mimbroma ju miq besnik të Aron Festash, mimbroma Sorian. Noela, mimbroma të gjithëve që po na ndiqni. Jemi me Aron Festash, ju e dini që gjithashtu e dini që jam shumë i zellshëm, dhe po shpresoj dhe besoj shumë që po shihoni këto net transmetimi maratonën në frekuencat e Star Plus. Nuk humbim kohë dhe prezantojmë të ftuarit tanë për sonte. Jemi me Bruna Satën dhe me Armando Shabana. Mimbroma. Mirë se erdhe dhe jam shumë lumtur që ju kemi në studion e Aron Festash për të na sjell pak Aron Festash, për të na sjell pak bukurinë e muzikës në këtë fundvit. Muzika që ka munguar në fakt gjatë gjithë vitit 2020. Çfarë mund të na thoni ju, si ka shkuar ky vit për ju, si ka ecur, vash, shpejt, me bukuri, pa bukuri, si? Që një vit shumë i vështirë, shumë i zorshëm. Përshëm si mos vinë kjo situatë t'ilë. Urojmë, urojmë. Por, themi drejten, është shumë situatë jo e mirë alemana muzikës. Edhe është një situatë që s'po di në kur përmaron. Me shprej si shala përmaron këtë sezon, këtë dimër, s'po di e gjallë. Shumë e zoshme kene ka duhun, personalisht e herë, edhe kam përjetu shumë keqë. Bruna? Unë jam mundu me kalu pak ma me sportivitet, pak ma pozitive me kanë dhe me shpresu që me kalu sa ma shpejt dhe pse jo edhe më rujt me vazhdu në zbatuat e masat që duen më marrë. Duke qënë se këngëtarët, kryesisht këngëtarët, artistët dhe përgjithësi, por kryesisht këngëtarët, ju keni një jetë më intensive, me koncerte, me shfaqje, me pjesëmarrje të ndryshme, por duke qënë se jemi në fund vit, si do ishte fund viti për ju në qovë se ne do jetonim në një situatë tjetër, do përjetonim një situatë tjetër, pra në qovë se nuk bëj fjalë për Covidin? Mendoj se do t'ishte një vit edhe ma i lumtën, edhe ma i bukur për festat, jo vetëm për ne, por edhe për ato që i festojnë. Mendoj se kjo pandemi ka shkaktu një krisje të madhe në muzikë, sepse është bërë gjëra. Po si kanë qenë fund vitet e tjera, të më parshme? Kanë qenë të rishme si gjithmonë. Në të rrëmë shumë aktivitetën. Ju të vitit keni qenë me koncerte, me muzikë. Po. A ju mungojnë do pak? Normalisht që po. Nuk kena që me bëti tjetër, vetëm më mësu me këtë ide. Kure keni vendosur pëmën këtë vit? Duke qënë se kanë filluar shumë herë të zbukurojnë, të dekorojnë, është të pijë. Kena kanë shpia u që shumë. Pikrish, që në nëntorë. Që në nëntorë. Kure keni vendosur ju? Personalisht. Zotin. Tjerë manda, a ke ndimua një? Unë qysh me ishte 8 nëntorë, se kam pas ditë linjën. O, pra pas ke festuar, bukur ditë linjën. A ndimon ti ndo pak në dekorimin e pëmës, apo? Disi. Jep mendime nga divani, mduke. Pa, për divani, atë në cep luje pak. Reguloja lune? Po, që. Bruna. Unë që me dati zetë. Një zetë nëntorë, e pas e njësë verë? E dhe të këndu, të këty në përshpim, sepse dosha desi një atmosferë tjetër, sepse isha mërzit. Kemi nevojë në fakt për atmosferë tjetër. Pema pa dhurata poshtë, si kur nuk e ka të hjeshin e saj. Kujt i bëni dhurata ju për fundit? Njerëzve ma të dashton të mi, mundohem i ba diçka që i pëlqen, diçka që i nevojitet, pëse jo, por nuk i dhe poshtë, ja jap në dorë. Do të dhëmë t'i shqetsosh edhe për qa pëlqen, apo qa nuk pëlqen njërës e du të dashë? Mundohem e hi pak në atë mendën e tyne, qa kërkojnë. Po Armando, e se një quna nuk është se jemi shumë këshu, nuk shquemi për surprizat. Në nga në bo. Pasta ndryshuar puna. Pa, pa, se këtë vit për fjallë, oke. Jo, jo, këtë është të afrme, normalisht familjes, me... Normalisht edhe... Kush është single, kush është shu, po... E vetëmja gjë e mirë e këti viti. Cila ka qënë? E vetëmja gjë është
afirmiteti nështë i fije ma shumë të kënjërzit, sepse janë bërë njëzit ma të dashtën, ma të afrushëm. E drejt. Në kjo situatë jo e zakonshme, dhe që si ka ardhë i fije njërzit dhe njërzve. Kishim nevojnë, fakt, për pak humanizëm. Bruna? Edhe unë mendoj afirmiteti si shtë dhe Armando, sepse e kena kuptu tonë që sot jena nesër si jena. E drejt, në fakt, edhe kjo ka qënë një ndër frikat më të mëdha që na ka ruajtur të gjithve. Duke qenë se festat, unë nuk duhet të promovoj këtë gjë që do them tani, por që unë duhet bëj. Po jepi një herë. Unë s'kam korniza. Duke qenë se për festa gjithë pim dhe bëhemi tap. A ka ndonjë moment qesharak që ju e mbani mend? Ku diun ku mos keni pirë pra, se nëse e mbajnë mend, si kur shkoj të dyja. Zakonisht nga eksperienca, kur jam i pirë, kujtime fillon e vinë me vonesë, një nga në shkojnë, shtonë dhe sa kujtojnë të gjithë në gjallë. Në basë, në basë dhe Bruna e kështu e ka, për më shumë nga tregon Bruna. Në momentin që unë jam Deisha, unë maj men zhdo gja ma mirë se kur jam Esa. Kja është ajo. Mundohem e majtë vejdin, disi, mos me lëshu pak goje, si e ka si zakonisht, por mundohem me ba me qesh, me këty, me kënu, ale mi a kalu sa ma mirë, ale mas me prishat gjon festive. A do spesifikoje një rast, le si ta quaj këshu, si me shaka, në kuptimin e saj të mirë, një budallik të vogël. Jo, vetëm me pije, mund tjetë edhe gjatë festave, ose gjatë vitit, kur do, diçka që ti do e dash. Ose gjatë koncerteve, në basë, sa atëherë mund keni edhe për shumë. Zatë një shkërdarët janë, kanë punë në intensive gjatë koncerteve, këshu që? Maj men, njëherë, kanë këtë shumë me za, dhe ishte nga për kujdesia jeme, që me ba, që me ba, bana një injekcion që me më hapë pak kordat zënore, por nuk po funksionu të loq. Vazhdu me i her me të kuqin e vës, vazhdu me qepe. Kur zbani e dërman këto, hajë thosh, pikra ki. Dërmani shqitarve. U barë, ki jam. Erdi zëri. Po, erdi zëri, por u arru një fjallë aty të teksti i këngës, por nuk u marrë në gjavesht. Me qenë të jemi të këpia, unë mendoj që ka ardhë momenti që ne të gërim një doli, besoj. Okej, si shim në të njëtë në mëndje pra, bukur. E ngrej një doli, sigurisht. Gëzuar dhe tjetë një syndik sa me lumëtur, gëzuar e dashur. Vetëm gjërat bukra pa që i vitin arshëm, vitin arshëm edhe shumë vitet të tjera të arshme, këngë sa më të bukra, realizime, dëshirash edhe s'il një harmoni, s'il një gëzim, sepse dini të bëni shumë mirë këtë. A losim tani? Losim. Losim, po. Unë po të pyes ty, po s'duhet të pyes ty, në fakt se duhet të pyes të ftuarit. Bruna e di që është gati, Armando e gati ti? Jo. Bukur, atërë, lojen po e shpjegoj unë. Në fakt, se cili nga tëftuarit tanë, do të ketë një moment që do vendos kufjet, edhe me muzik shumë të lartë, sa syri bëhet gati, dhe partneri, pra këngëtari tjetër, do të vendos, ka një letër, një skalet, e do të lexoj disa fraza që ne i kemi shkruar. Frazat janë të ndryshme, edhe se cili do të ketë nga një letër ndryshme. Ama, do t'ja thonë njëri tjetëri këto fraza, shohim se sa mirë din të ledzojnë buzët. Si jeni njëherë me ledzimin? Shumë keqë. Shumë keqë. Edhe unë shumë keqë jam, pra ndaj spoilua i këtë lojë. Po, po. Mirë, po, një lojnë shumë. Në base e provojmë edhe unë edhe syri. Si djetë? Unë dërko po, pa tjetër. Unë dërko po jam i armatosur, tani. I armatosur, bukur. Edhe unë jam e armatosur. Tani, ku fjetë e japim Brunos fjodimisht apo Armandos? Sa t'i gjithë dhe këngë, se duhet të një këngë që s'do marvesh kur. Po tjetër, bukur fakten. E shumë e bukur dhe e duhet. Këtë fakten këtë këngë shme në veshë. Dhe nga këndo pas taj, se di që e dashuron. Bukur. Armando, kjo është letra jote. Ti do i lexosh, jo të gjitha sigurisht, mund përzgjedhësh 2 apo 3 sa të kesh dëshirë, edhe do t'ja lexosh Brunos. Bruna, jemi gati? Bruna, duhet të shosh buzët, mund bashkë dhe telefonin, po të duash. Prit, një, okej, këtu i bën, një play, edhe... Ti japim play, Bruna? Kontrolloj e syra i ka dhe play? Jo, jo, thjesht i bën kështu, prit. Bukur, sa bëjmi gati, ne? Play. Prit, të shojmë, të shojmë, të shojmë.
ngria zërin deri në maksimum, pritse këto se konfirmova. Testet e fundit. Do të gati. Ai na? Jemi. Kupa me kapak, kupa kapak. Pa kapak. Bravo. 8 me 2. Artikuloj fije ma mirë ma. Pa shënja, pa shënja. Armando, pa shënja. 8 me 2. 8 me 2. Armando, pa shënja. 8 me 2. 8 me 2. Lak ma tu. Jo. Jepi. 8 me 2, pa, se me thonë tjetër. Që me thonë, pa? Jo. Nuk qalon gomari nga vesh. Po ti artikulon, artikulon. Nale. Edhe një, edhe këtë fundit, edhe këtë fundit. Nuk qalon gomari nga veshët. Nuk qalon gomari nga veshët. Ndoje, ndoje. Nuk qalon. Nuk qalon. Këtë zanat. Lale. Elëm, elëm. Jesë në zuni. Elëm. Kaloja kufjet, lutem. Ja, u sop. Ja, nuk du mihi. Ishe shumë e puma. Cila këngë ishte? Cila këngë ishte? Madonna. Oh. Ana, a këndojmë pak? Tani, se pasaj do kemi diçka tjetër. Se këndojmë? Jo, dhe bukesi Madonna, Donna, Donna. Ajo bigur, onna, onna, onna. Bukur, tani. E ka lajma? Aja, japi. Armando, e ka lajma. Ajo, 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 Do vetë njëjtë në këngë. Sa do të gati Armanda e unë i kaloj shprejhjet brumës. Tja ku janë. Qa me kaloj? Vendosi mirë, vendosi mirë. Mos bëj hile. Vendosi mirë, Armando, një. A, bravo. Bukur. Qa këngët? Shtrat i butë. Jo. Shtoti. Pyll. E mendja. Pyll. Pun. Se dim. Kalo që dim. Kalo që dim. Si pula pa kok. Si. Si pula pa kok. Si puna pa. Pula. Si pula. Pa. Kok. Kok. Si pula pa... Pa kry. Pa kry, thuja. Si pula pa kry. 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 Y. Alës tjetërën. Kush s'në gjën nanen, del në rrugë, e thënë kamen. O, në hejda. Për e shumë qatë në hejda. Kush s'në A, mëllim. Kjo është e pukër. Edhe dhije zhebosun, edhe bishtin... Që e zonin pak më. Edhe dhije zhebosun, edhe bishtin për pjetë. Sa bukur? Shumë bukur. Ti që ku pjetë? Faqës së është të mëjtë. Shumë bukur. Së është e rëndzishmë që... Që pjetë të loj duhet me se zbënd e ishte për të stuar e kalë se u me këmë. Që ishte të shkja përgjigje. Se njërës i shkoj afer, Armando. Njërës i shkove shumë afer. Pull pa kokë, e si pull pa kokë ishte. Dhe si pulla... Po kem boni si gjellë. Dertë e pulla shkove, pasta je lama aty. Mirë, qënë si ka kjo. E rëndësishme është që ne po mbyllim një vit. Një vit i tili ka qënë i vështirë dhe me shpresën që i kemi lënë të gjitha vështirësit. Pas, qëfar do të dëshironi t'ju për vitin e ardhshëm? Cilat janë disa projekte, ëndra, dëshira që kanë mbetur pa realizuar gjatë këti vitit, por me shpresën, me dëshirën edhe me punë fort, pse jo, do i realizoni vitin e ardhshëm. Në lirë, nuk e shpresu që të kalojnë normalisht kjo situatë edhe se po flitë që ka dollë të është Covid plus. Së më vërë gjerë. Po pra, është përmirësu. Po pra, përmirësu me gjitha hapsitë. Te e për, ka dhe kjo në duhej. Por, shpresojmë to aktivitetet që kena lanë pezull, sidomos këtë vitë. Edhe vitin tjetër shala po hape, si do mos vera, ne që përnava me dasma, me aktivitete shumë të nëvishme.
shpresojmë që sepse flasim rreth ditës, atë ajo gjë dim me ballë. Është pak si na ka ngojos si thua atë pjesën e. Shpresojmë të kjo hapja totale. Kryqëzojmë gishtat. Aha, gjithë bashkë. Unë do të dëshiroja që me marru sa më shpejt kjo pandemi, sepse kam ndërmarr hapin me vazhdu me live-et. Dhe sikur se pa shofi nuk po mundë na me vazhdu, sepse janë të limitu me ata oraret. Dhe pse jo me vazhdu me një projekt, me vazhdu me një kangë teme, e kënë diçka e ri, diçka e bukur, por gjithmonë shpres që të marrojmë kjo. Edhe ne më zi po presim. Më zi po presim këngën tënde për të shijuar maksimum. Sepse Bruna ka dhe një zë vërtet të bukur që do kemi mundësinë pastaj ta dëgjojmë për kënaqësinë tonë dhe kënaqësinë e publikut. Kështu kemi ardhur në fund të kësaj interviste, por Bruna dhe Armanduja nuk do largohen nga kjo studio pa na kënduar disa këngë. Ishte kënaqësi për ne, shpresoj që edhe ju ta keni shijuar, ju uroj një vit sa më të mbar dhe shpresoj të keni sa më shumë koncerte, muzikë dhe vetëm muzikë.
Përshëndetje Aron Festash, unë quhem Mersilda. Unë për këto festa do jem babagjyshi, që do ju shpërndaj dhurat e fëmijëve në ditë. Dashur babagjysh, unë quhem Elisa. Unë dëshiroj një kukull për vitin e ri dhe një libër me ngjyrosë.